Eritan, përshëndetje, faleminderit që jemi në sonde. Përshëndetje. Atëre, buxheti në tërsi në shifrat që referon si është realist apo optimist? Buxheti ka një parashikim të ardhurës të pazakon për një vit krize. Vit, edhe viti arqëm dohet një vit, në mos vit krize, dohet një vit pas krize, ku pritet që të ardhurat për sëri të jenë më të pakta se sa në një vit të zakonqëm. Me gjitha të, parashikimet e qeverisë janë shumë optimiste, madje parashikohet si pas qeverisë, viti që vjen parashikohet viti më i mirë historik në mbledhjen e tardhëve tatimore. Koncepti është që tardhëve tatimore krahasohen se sa përqind janë në lidhje me GDP, me prodhimin kombëtar të vendit. Dhe viti 2021, si pas parashikimit të qeverisë, duhet jetë viti më i mirë historik në të tre dekada për sa i përket mbledhjes së tardhëve tatimore, që duket krejtësisht jo realiste. Viti që vjen sikur të jetë një vit normal apo një vit mesatar do ishte gjë fantastike, sepse siç e thash, jo vetëm që është një vit që i pason krizës së vitit 2020, krizës së shkaktuar nga Covidi, por edhe nga tërbeti më herët, por edhe në vetvete ne nuk e dim se kur do mbaroj kriza e Covidit, mund të jetë gjithashtu një vit krize dhe mund të ketë zhvillime të papritura ekonomike për shkak të koronavirusit. Në ndryshimet e javës fundit duket sikur ka një qasje më sociale, bonusi për naftëtarët, barnat falas apo dhe dyfishimi i pagesës së ndihmës ekonomike. Si do t'i shihje këto? Janë gjëra pozitive në kuptimin që i shërbejnë grupeve të caktuara sociale në rastin e minatorëve, pavarësisht rrethanave në cilat ata kanë mbetur pa rroga, është problem social dhe qeveria i ka dhënë një zgjidhje. Natyrisht i ka dhënë një zgjidhje me parë dhe taksa paguese, megjithëse ajo është një problem i krijuar në marrëdhënien midis palëve të treta. A është gjë e mirë, gjë e keqe? Është gjë e mirë për atë grup, është e diskutueshme, pasaj ja do ndryhte kështu qeveria, pasi aty problemi është pak më i thellë. Janë disa detyrime që ka një privat dhe qeveria s'ka mbajtur asnjë qëndrim ndaj privatit. E ka lënë të lirë gjithë abuzimin që është bërë dhe ndërkohë po paguan atë që do të paguante privati me parë taksa paguese. Por në qëllimin e vet kjo është një gjë e mirë pasi zgjidhet pjesërisht dhe në një farë mase atë problem të madh social që kanë të gjitha familjet e naftarëve që nuk kanë paguar për një periudhë të gjatë kohe dhe pothuajse kanë mbetur pas lloj të ardhurë. Dhe për më tepër janë të gjitha familje me të ardhurat të pakta. Për sa i përket medikamenteve, është një ndihmë për të gjitha ato familje të cilat nuk kanë të ardhurat mjaftueshëm për të paguar koston e kurimit në shtëpi. Është për te zhvillim diskutimi pasi pavarësisht nga kosta që mund të ketë, është një gjë e mirë, është një gjë që nuk mund ta kundërshtojë njerëj pasi në kohë epidemisë të tilla, në kohë krize të tilla i takon shtetit që të ndihmojë qytetarët dhe është gjë shumë e mirë që shteti e ka bërë. Natyrisht pyetja që shtrohet në një situatë të tillë është a e bën këto reflektime buxheti me prirje elektorale, veçanërisht në këtë periudhë kur dihet që për pak muaj kemi edhe zgjedhjet. Tani mund të spekulosh nëse a do ta merrte këtë vendim për pagesën e rrogave qeveria nëse do ishte pranë zgjedhjeve? Këtë ne nuk mund ta themi, është debatueshme. A do ta merrte këtë vendim për të paguar faturën e kurimit në shtëpi qeveria, po të mos ishte në vit elektoral? Dhe këtë është vështirë ta themi me siguri, por ama dini një gjë, deri më sot nuk e ka paguar. Ka të paktën 6-7 muaj, mos më tepër, që kostot e kurimit përballohen nga privatët dhe të gjithë ata që kanë kaluar deri më sot Covidin dhe kanë paguar këtë kosto nga xhepi tyre nuk do kompensohen. Do kompensohen ata që pritin në të ardhmen. Kështu që kjo mund të jetë një tregues për të thënë që ndoshta marrja e këtij vendimi në këto momente ka një prapaskenë elektorale, pasi po të ishte për qëllime 100% të pastra sociale, për të mbështetur njerëzit që duan të kuron, do ta kishte bërë që më përpara, ose edhe po ta bënte sot do kishte bërë një farë pagese retrospektive, për të paguante edhe ata që janë më pas, që se mund të vërtetonin shpenzimet që kanë bërë. Po megjithatë po them këtë gjë. Fakti, të paktën për këto dy lloj shpenzimesh që qeveria ka vendosur të ndërmarrë, edhe sikur të jenë për qëllime elektorale, janë për qëllime të mira dhe janë shpenzime që qeveria do t'i merrte në çdo lloj rrethan, edhe sikur të mos ishte në vit elektoral. Kështu që akuza të paktën për këto dyja, sepse janë për qëllime elektorale, janë akuzat të tepruara edhe po qëse mund të ketë ndonjë fakt të vërtetë në to. Ndërkaq ku duhet të përqendroheshin parat sipas teje? A është ndar buxhet mjaftueshëm për shëndetësinë dhe rindërtimin dy sektorët më të goditur për shkak të tërmetit edhe pandemisë? Është e vështirë që të gjykosh buxhetin ashtu siç janë gjërat sot në letër, sepse ky është, si të thash, është një buxhet realist. Qeveria ka planifikuar të marrë të ardhurat në një masë shumë të madhe se sa do marrë realisht.
Dhe mbi bazën e këtij parashikimi jo realist, ajo ka parashikuar dhe shpenzime realiste. Ka shpenzuar shpenzime të mëdha në infrastrukturë, sidomos në rindërtim që në fazën e parë të vitit 2021, madje me një ndryshim ligjor qeveria i ka dhënë vetes së drejtë që të fillojë të prokurojë shpenzimet e buxhetit 2021-shit pa fillim pa ardhur 1 janari. Do fillojë që në nëntor, tani mund fillojë të prokurojë këto investime edhe pse buxheti fillon dhe hapet në 1 janar 2021. Fakti që janë ngarkuar kaq shumë investime, hapje investimesh publike, prokurime në fund të këtij viti pa u hapur buxheti dhe në fillim të vitit që vjen, tregon që qëllimi këtyre është qëllim elektoral. Qeveria do të tregojë që është kudo kanë tjerë ndërtimi, do që të lidhë sa më shumë kompaninë ndërtimi me kontrata me qeverinë, do të lidhë fatin e sa më shumë qytetarëve me fatin e kësaj qeverie, kështu që në këtë lloj kuptimi mund të themi që është buxhet elektoral. Fakti që ajo ka parashikuar të ardhurat komplet jo realiste, të bën të mendosh që e ka bërë për të justifikuar pikërisht fillimin e këtyre shpenzimeve, megjithëse qeveria mund ta di shumë mirë që diku mbas zgjedhjeve, kushdo që të jetë në pushtet, ndaç kjo qeveri, ndaç një qeveri e opozitës, do të dojë ta rishikojë rrënjësisht çdo buxhetin dhe në fund do përfundojë me një buxhet i cili do jetë shumë më i vogël, si në investime të ardhurat ashtu dhe në investime se sa ky që është. Dhe mund të argumentohet në mënyrë të logjikshme që kjo fryrje paraprake apo po themi ky lloj parashikimi optimist është bërë për qëllime elektorale, për të krijuar idenë që do ketë shumë të ardhurat, do ketë shumë punë, të cilat pasaj nuk do vërtetohen në realitet, por kjo gjë, ky realitet do të vi mbas zgjedhjeve. E qartë, Nejtan, falenderoj shumë. Ishte kënaqësi.